Po. Të bona. Mirë më? Si e kalove vitin e ri, Lale? Mirë më mirë, mirë më më kalamajt mirë, hajde më. Po të kishim pa Nina se Leksi, me i qeros. Kush është Leksi? Ani nga Linza, nga hoteli, ani. Restorant, që është hotel, restorant familjar. Muve më? Eh? Fute qikës të kush është e gjëmë bëzoba muve. Fute qikë. Ta sjell tani. Po, tani sjellë, më qenë se më bëzoba muve. Pa, ka pjellë ropë që të më shofi muve, vene pa vene o lale. Po në qinë onën e pres gërmocën teme, jo të më shofi në ropë në për vene për vene. Të që më krahaso ti mu, më krahaso me vetën tatës, me këto baxhellës që merresh ti, ja? Mjafti mu, po s'mjaft unë. Po unë jam mashkull, zemra, unë do me shku ka. Jem stele murrizi unë o lale. E, po s'pata që të haj buk më kryp haj. E në më mirë lyp tu. Nuk të vjen zor, nuk të vjen. Turp të vin që ti thu për stelën kështu. Po, vi turp. Zora. Jo ke stela, jo ke stela, po s'ka, ala s'ka le e pill none, e në pill sa më të murit të çoj stelën vend në vend. A more vesh? Gjo. Gjo jerë, zemra, gjo lale. Gjo lale. Më që më krahasati, më krahasat me këta baxhellët që mirë në ju? I shinë onën o lale. Mjaft mute, unë nuk flas dot se jam në punë, po këtu jam shtëpi, unë s'kam frikë ndër, jam pjell. Të çek kujto stelën dhe kujto dja punë këto me baxhellët që bredhin me 500 zagare. O lale, mos i ngatro robt o lale, jam nga jo stelën një sekondë. Zeza, më i none që isha ajo vjera jote, Jo po e stelën një sekondë. Jam prej Lushe unë o lale dhe jetoj Kavaj, i shinë onën kush është më i bukuri. S'ka le ala i pjell sa më që të vitë stela. O vjera e stelës. Ishalla Zoti ta shtoft jetën si e duro këtë nuse. Më le mi flasi qik, më le. Kush? Po kush ka? Po s'ka ti fol një llafë që o për të fol, jo të flatësh budalliqe më stelën. I shin onën tash kush është më i bukur, nëse ka një bëll, vit flasi këto për stelën. Ja, i var, i var. Ja, haj gërmocën. Okej, e di se po, po të flas unë tani. Po, fol, he. Okej, faleminderit shumë, po mos ndërpre. Po. Po, se nuk dëpres. Fol. Nëse ne ato shoqet e tuja thotë që i e zezë se la pazone o paska Po, se, po, mu ma qinë onën se jam punë që s'flas dot o lale, po t'jem mu në shpire, po ka pjell sa më që të vit kapët më stelën, e? I qyri. E mora vesh ti? Më gjo tani. Po. Tani. Nuk jam, e në se mos ngatroni mu, me që men jam nga Kavaj, unë që haj buk të në Kavaj, nuk jam suada, unë që hata jak. Pse ke frikë se të vjen në njëri, e? Njerëzit me si jam këtu. S'ka gjë, lale. Kur të hësh tu, ta bësh mirë asap.